Tani, fliste, i ka pas bërë Tani, fliste me veten. Sa ndriçon Fliste Tani, E, more, klyzhat e do Rogertit. dite Tani, fliste me veten, kështu, ja urdho. Kopjacat, Sa ndriçon kopjacat, normali. ama, çunat e Londrës, respekt. Bravo, bravo, klyshi i Rogertit, hajde. Çunat e Londrës, respekt, respekt, respekt. Vetëm respekt. O, Lemli, ta shijoj E këtë dasha dhirë, por mirësi. zotin, klyshat e Rogertit më së më pengoni, ju lutem. Ah, Hajde. O, Dielli. zot. Kujdes se je shumë i bardha. Që ata po rrezit Ka na për ta pak. dhënë... Kujdes se dielli mund të bëjë edhe dëm. Ki shumë O, kujdes. dielli veç shumë kënaq, Kujdes mo nga Juel. dielli. Gjoja ma reale në këtë shtëpi për momentin që ky diell që pe përjetoj. Se për ndryshe krejt O Mali, falso. si do reagosh në qoftë se Rogerti kthehet në shtëpi? Krejt falso kjo shtëpi. Ë? Si do reagosh? Në qoftë Si do se Rogerti reagoj? kthehet në shtëpi. Hajt, qysh po thu të më njoft mu, qysh ka me reagu, hajt. Qysh ka me reagu, one të më njofti mu. Jam të ta pyetun ty, jo ti. O menoje pak, hajt. Po të shtime Ti do menu pak flasësh njerë për një veten tonë tane, këtu brana. Pse do flasun për ty? Do flasësh ti për veten tane? Pse do flasun për ty, Mali? Do A të kallzoj flasësh ti. qysh nuk ka me reagu. Nuk ka me shku të dera si Me qenun klysh, si ti- mi najt ofër atë. Me qenun si ti, maj qëndrimin tim deri në fund. sikur Qështu do ta nuk marr. ka me reagu. Nuk ka me shku si një klysh i Rogertit për t'i qëndruar aty ofër. Si ju. Po. Klyshat e Rogertit. Ik një nej. Hajde. Jemi Kuku, mush me zoti dele ma, oj, klysha në s'm këtë shtëpi. besohet që jam tu flajt me një Po, dhomë me vaj, persona tilla. Jena Kuku, mush me zoti ma. klysha e dele, na mungon vetëm një kotec për pulat. E Bravo. për vez, edhe lopa na mungon, na duen do qingja, ka dhe qingja dhe derra. Unë po e përsëris, çdo person i famshëm me emrin Qëndrim aplikoni e jani se këtu nuk ka qëndrim. Të paktën kur t'ju shohim, na rikujtoni, ja u rikujtoni këtyre personave të mbajnë qëndrim. Faleminderit shumë. Aplikoni në të gjitha portalet Instagram, TikTok, YouTube, Jepi, Mali. komentoni një person Jepi. të famshëm me emrin Qëndrim. Faleminderit. Mund të jetë dentist, mund të jetë këngëtar, mund të jetë aktor, çfarë do lloj fushe vëlla. E Ave Maria, na i rujt me të kres, të kokës. Mali, me qënu si titanie tutje, ja ndroj emrin vetes, i them Qëndrim. Super. Dhe i sot vjen Qëndrimi, Tani e thërnum tutje Qëndrim do të thras. U kry. Se po thret ti një banor nga jashtë, kur mund bësh ti Qëndrim. Super, dhe i sot Banu vjen ti Qëndrimi, thërnum Qëndrim. Qëndrim. A po të pëlqen? Ty apo të pëlqen? Shumë po më pëlqen. Mu s'më pëlqen O, si gjo. super, thërrum Qëndrim. As si gjo s'më pëlqen. Emri i ri i Malit është Qëndrimi. Përshëndet Qëndrimi. Qëndrimi i paqëndrueshëm. Uf, uf. Au, kush po fol? Au, kush po fol? Au, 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 turp, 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 Ja ka turp, marrë turp, skenën turp. Mirit Rogerti, ta shan vetë Rogerti. Turp, turp, Pse ke turp, pushu turp, me Mirin? Ja turp, Miri është turp, vetëm turp, tani. turp, turp, Është turp, momenti jot, Mali. Është momenti jot. Nuk rri me fliqësira, Është oj, vetëm Miri. Juela, nuk Është rri me momenti jot. fliqësira. Kape momentin. Kape momentin. Mali, kape momentin. E kupton 20 sekonda për 40 ditë se li. I kanë fshi letrat me këta. Si Artani, si Juela, i kanë fshi letrat. Qeshara ku kanë gjithë. Tash veç ka kallzu pa fytyrësin, pa fytyrësin e ka kallzu. I pa fytyrë. O i pa fytyrë. O i pa fytyrë. O ta thëm vallaj edhe s'mani nish, as për mosh, as për kurgjë, se shkur far shembulli si tu kallzu jashtë, po e kanë e. As sot të më interesu fare, bile. Ma keni bo këtë mosh, as guxon se e ka moshën, tash du të moruj. Po e ko vllai, ke shit tyrën Ismane. Bravo, Mali. Po e mo, tash qa e ki moshën e mos me ti thonë se në trogja, e ke shit tyrën o burr. Ti kujton se për Ti dush me moshën kallzu 7 shembull mund këtu. sillesh tu si Karagjozë dhe të thush gjithë zezën? E ke shit tyrën, ej, si guxon ore, Po jam ka mosha e që babait tënd, po s'ka më intereson. Kaq ka Pa e ngel kuros, Kur e ke shit tyrën, e ke shit tyrën. Po kush ta ra? Kush kush ta Tani var rrin te ty? dera aty si klësh i rren. Ik pra. Po. Po ta, pse erdhe këtu ku je i padëshiruar? Ai tu kuptu vëlla qa bëj, si shkoj se te dera, Këtu je i si padëshiruar. klësh i rreshe. Po mos bëj gora ashan. Shtatë veta. Çfarë shembulli tu kallzu? 7 veta kanë qenë. O ti te dera i ul aty si me Juelën. Tu vet. Po mos bëj gore. Se ai realisht e ka ofendu. Po që të intereson çka ka po aty? Gjë shumë. Ky a se ky a servil. Pse mu s'ka ofendu asnjë këtu? Po ky është servil. Po dhe ty të ka ofenduar ta mënyrat më të poshtra. Sa të vajzë s'e kanë ofendu. Shkon i rritë e Ajo sa ka hy më vlla. Sa e kanë vënë dorë. Po pra po. Tu brap gjitha. Ty i që nuk ka thonë. Ana ti ku pështy. E fund fare tash po i rri gati tu i bë fresk. Ky ha pështy.